Me kapuç, tuta sportiva, atlete dhe me qetësi olimpike, në 20 sekonde Iriu vendos tritolin me fitil në portën e banesës së Armand Dukës, më pas largohet me vrap. Kamerat e sigurisë filmuan skenën ku në orën 22:03 minuta, Iriu shfaqet në trotuarin përballë shtëpisë së Dukës dhe kontrollon me kokën lart për kamera. 24 sekonda pas e i ka vëzhguar ndes fitilin lëndës plasse dhe përkullet duke vendosur në cepin e portës së jashtme. Pas i kryen këtë vepri, më i vrapon, dërsa në sfond duke ndritat e një makine që e pret për ta larguar nga vendngjarja. Kur policia mbërriti pak minuta më vonë, i vetmi person që reagoi për shpërthimit rezulton e moshuar fqim përballë me zotin Armand Duka, siç duket edhe në këto pamje. Aktualisht kamerat janë sekuestruar dhe ka nisur hetimet për gjetjen e të riut, ndërsa Report TV mëson se është një njeri 26 deri në 28 vjeç. Pas këtij shpërthimi ishte reagimi i vet Dukës që nxori në pa edhe një kërcënim bërritur në celularin e tij, por që nuk e denoncoi deri në atë moment. Report TV mëson se është identifikuar pronari i numrit të telefonit, një djalë nga Tirana që ka mohuar autorsinë e mesazhit kërcënues. Ai shpreh se s'ka asnjë njohje, lidhje apo arsye të kërcënonte Dukën, por është një shitës i numrave të telefonit në tregtësi. Vet Duka deklaroi se nga hetimet që ai kishte bërë, ky numër rezultonte në emër të shtetasit Sabian Rapushi. Hetimet për vendosjen e tritolit në banesën e kreut të FSHF-s po ndiqen nga prokuroria Teuta Rudha në Durrës, në bashkëpunim me policinë e shtetit.